E verës? S'kam rry brenda. Ato lek t'ja falim Edi Ramës, Edi Rama t'i bej arqivol, arqivol për kalamaj. Edhe qivure, i beft ato lek. Ku tall me nderen ai me lek. Pse jeni kaq në Amerikë? Dhe tallësh ti me mua me 2000 lekëve, tall me nderen ti, deri si zagar ati ben kam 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 kam. E? Ut. Që janë i mu të, me gjitha të janë mirë në i ben. Mirë ua ben të burzhanëve, se asnjeri s'le. Nena të qinë mu vera. Ja kaq, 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 këshu, këshu, këshu. Nena të qinë mu vera. Se atë duam neve. E, nena, nena shtypi e hoxha, po na shtyp ty prapë. Sa e Qa ka keni bërë? pensionin? Më ti, pensioni kam e spato, s'ma ka dhënë ai mut pensionin Po, mua. Sa, sa E, është pensioni juaj sot? 200 marr. E, Nuk ju mjafton. Unë 100.000 lekë i marrë ilaçe më i të bëfsha. Qa tallen ju? Tallet ai me me ne moj. Sa do të ishte pensioni që të Aha, sa do të ishte, lere ti sa do të ishte. Sa do të ishte? 400. 500. E, ah, hani bar, thot ai. Moj dhe bucën andej në Amerika, sa hani bar. Buca erdhi ajo kumandon këtu, i qifra nenën. Ma.